Në shtëpinë e prindërve, në lagjen e njohur si Çole në Vlorë, nuk ka asnjë punonjës policie. Familja jeton në një banesë, thuajse të rënuar, ndërsa zyrtarisht 36 vjeçarit nuk i është dhënë statusi të penduarit. Edhe që jam me frikë se edhe këtë djalin e madh kam 40 vjeç, tash i ka ardhur nga Greqia, rri brenda, se ka frikë të dalë tash, se duke i thënë ai mos dil, ka frikë të dalë, po na vrasin neve kush i qan. Dhe të vritemi të dy në moshatar jemi. Po, fëmijë. Gazmend Merkaj, edhe pse është dëshmimtari kyç në zbardhjen e një ngjarje kriminale, sipas nënës së tij, është keq trajtuar në ambientet e paraburgimit. Më merr në telefon dhe më thot që jam në Tiranë. Vajta atje u futa te spitali i Burgut. U futa atje, ai sa më pa mua më tha, mua kush më ka sjell këtu? Si gjoj, thashtu, një na njoftuan që ka bajtu në Tiranë. Edhe këthen kokën, më tregon kokën me 4 të qepura. Ato fashot i varë është në këshu edhe një të gjak. Vina ju sekretarja më thotë, maj Gazmendit, ajde se të dojë drejtori. U futa brënda, më thama, kysh doktori, kysha. Më thama, dhe gjotha, djali tëmë, jo se e ka qarë kokën ta, po i rasë mundje tokës, uaj, thashtu dhe ungrita unë, kështë së mundje tokës, djali 37 vjeç i bje së mundje tokës, edhe djali kishë kokën me 4 të qepërën, po se djali ka bërë një gabim, dënoj, po jo t'i qa një kokën. Top Story, mësoj se më datë 8 shtator 2018, Gazmend Merkaj është ruar në spitalin e Burgut në Tiranë, ku ka qëndruar disa ditë. Aleksandra thotë se ka frikë për jetën e djemve, pasi Gazmendi ka ngritur gishtin, jo vetëm për implikimin e policisë, por edhe një prej personave të konsideruar nga policia e shtetit me rekorde të rënda kriminale. Kam dhe djalin tjetër e kam në Itali, frikam. Policia më thanë që ko kini do një problem, i tha burit, ju do vini të më njoftoni, që ne, na erdi filani, në nga smoj, në thakë shu. Ne deri më sot, djali që është futur, ne nuk në ka ardhur një rikë të në ashtu.